Ha, Roza, të bëjmë këtë shif. Nuk marrin këmbët. Sa e vogël. Jam shumë i vogël. Tit. I jap më shumë kur më ngrihet pedalja lart që është ty tjetër. Po. Një. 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 A? Shumë e goditur është një. Ne dash kemi, do me thënë, duhet ta bëkemi të gjënë për qef. Pse s'kemi bërë asnjëherë në dy aktu? Lind pyetja. Unë kam bërë këtu. Të dyja, po them. Unë kam bërë, jam munduar të bëj një ditë jo, një ditë jo. Notë, përç, të vriska. Për zotin, kështë e drejt juli. Këtu këmbe jep sa duash, më shumë vret kjo poshtë. Një orë këtu ne, a? Edhe me batanie ndërkohë. Prandaj do rëndoj çik para, se vajs, rrika është. Inshallah. Fort gazi sa pak gjum fletën. Ha? Fort gazi sa pak gjum fletën. Po diskuton të çfarë? Mm. Po fliste kone dikushme, pra. Komunizmit, mm-hmm. Që ishkin, që kanë qënë të gjithë të varëfër. Po, e gjolla, pëse si ishin gjithë pas. Po, shumë sens, aji që... me vërte, dhe kërë të thema që përë në nënë, për njerëzi që flasin shumë, vën kasetën, play dhe... Përshon. Po, thot gjëra interesante, aji flete dhe thot diçka. Po, jo është gjithë mona, shumë... ma ta dishë se shumicën e gjëra dhe gazi nuk... Flasim nga ana informative. Nga ana informative, ke qeftërisht pish një kafe me të mëngjes për shembull? Vetëm nëse të merr seriozisht. Më thon me të. Kur nuk të merr seriozisht, sa tallet gazi aty? Tallet? Ua, po normal. Gjithkohës. Ku t'ja thash dje? Gazit kuptoj arsyen pse po e thot, jo budallikun që po thot. Qëse do me kuptu gazit. Mos të ç'a thot kë. Kuptoj pse po e thot. Si, joy një. Edhe thot pse po e thot. Ai Juli që të gjithë dikush tjetër dhe të reagoj. Që të mësoj një i tretë se kush është ky, një i katërt kush është ky i tretë që foli. Kupton se është me spon gazi. Thank you.